E koll lojën, Robert Berisha zbulon lidhjen e tij të re të dashurisë. Këngëtari i njohur Robert Berisha është komentuar shumë për lidhjet e tij të dashurisë, se fundmi ai ka vendosur që lidhjen e tij të re ta bëj publike. Në rrjetin e tij social Instagram, Roberti ka publikuar një fotografi me të dashurën e tij. Fytyrën dhe imazhin e saj e ka vendosur të mbajë privat, ndërsa ka publikuar vetëm trupin e saj. Robert Berisha ka qenë personazh në media për një kohë të gjatë që nga ndarja e tij me këngëtaren Nura Strefi. Roberti dhe Nura kanë qenë bashkë për një kohë të gjatë dhe kanë një vajzë të quajtur Reni. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.